Pas opera zhvendoset sot në orën 19 në teatrin Anton Zako Çajupi, në qytetin ku ambientua shfaqja Karnavalet e Korçës, opereta e kompozuar 45 vjet më parë nga artisti Avni Mula, vjen me regjine së bijës, soprano Simva Mula. Princesha dhe Bizelia Magjike presin voglushët sot dhe nesër në orën 10:30 e 11:30 në salën Tonin Arapi, pralla e Andersenit vjet në sken nga teatri Kukullave me regji të Giuliano Briskaj e koreografi të Fation Sulstarovës. Pret vizitorët deri në 30 mars në Parking Art Gallery në Tiranë, hapsirën më të re dedikuar pakicave kombëtare, ekspozita personale Primordine e artistit Arben Koliçi e kuruar nga Sead Kazanxhiu. Komedia La Babysitter autorit René de Oboldia mbahet sot në orën 19 në skenën e teatrit eksperimental me regji të Vasian Lamit. Me shfaqje instalacione diskutime nis nga sot në orën 19 në skenën e teatrit kombëtar në Arturbina, festivali FemFest që zgjat deri në 8 mars. Orkestra e Harqeve të Durrësit në dirigjimin e Petrika Afezollit mban sot në orën 19 në teatrin Aleksandër Mojsiu një koncert me vepra vendase e të huaja. Çelët sot në orën 19 në Galerinë e Arteve Shkodër një ekspozitë dedikuar krijimtarisë së artistit Ismail Lulani e kuruar nga Helidon Haliti. Mbahet nesër në orën 18 në teatrin Petro Marco në Vlorë, shfaqja Osman Taka me regji të Naun Shundit. Komedia franceze Shtëpiak të dëshpëruar me regji të Artan Imamit vjon rrugtimin sot e nesër në orën 18 në teatrin Skampa në Elbasan.